Rreth 7% e popullsisë adulte në botë është e prekur nga skizofrenia në grup moshat 15-35 vjeç, sipas OBSH-s. E njëjta shifër është e vlefshme edhe për Shqipërinë, edhe pse nuk ka studime konkrete. Në ditën botërore të shëndetit mendor është ndërmarrë një fushatë sensibilizuese e shtrirë në 4 qytete: Tiranë, Shkodër, Elbasan dhe Vlorë. Të jetosh me skizofreninë është slogani për këtë vit. Specialistja e shëndetit publik Jonida Haxhiu shpreh se personat që jetojnë me këtë çrregullim duhet të përballen me sëmundjen nga njëra anë dhe me problemet që kanë të tjerët për t'i pranuar ata si të sëmurë me skizofreni nga ana tjetër. Shpesh herë ignorohen, themi, simptomat të caktuara të skizofrenisë por të gjithë problemeve të shëndetit mendor në tërsi, pikrisht për shkak të stigmës, pikrisht për shkak të diskriminimit nëse persona shkon kërkojnë një trajtim për këtë gjë. Por vjet re që me kalimin e kohës ka gjithmonë më tepër sensibilizim dhe personat po shkojnë gjithmonë më tepër për të kërkuar ndihmë për të trajtuar nga problemet e shëndetit mendor. 24 milion njerëz në të gjithë botën janë të prekur nga skizofrenia. Shkaqet e kësaj sëmundje nuk janë përcaktuar akoma, por mendohet që të jenë shkaqe gjenetike, por edhe probleme mjedisore. Skizofrenia është një çrregullim i trajtueshëm, sidomos në stadet fillestare, por kjo sëmundje është kronike, pra vazhdon gjithë jetën. Më shumë se 50% e personave me skizofreni në të gjithë botën nuk marrin kujdesin e përshtatshëm.